Qëfar vlerë po kam pak të certifikim që vjen nga FMN për ta avën pak teksin të kjo? Qëfar vlerë e kam në totalin e mënyrës se si po performon ekonomia shqitare? Në tregon kjo ne lidur me efektet që ka le themi mos injektimi në masën e duhur të fondeve në ndim të pandemis, apo? Sigurisht, me thënë që në momentin e parë, me thënë Shqipria përvec se ka dimuar më pak, ka suportuar më pak biznesin dhe konsumatorët, është dhe vendi, do me thënë në shpërseri e e para tani, përsa i përket e rënjes ekonomike dhe për të kaluar, për të kapur parametrat e 2019-ës, Shqipëris do i duen të pak në 4 vjetët tjera që ne të këthemi në nivelin e borgjë që i shqim po dhe në nivelin e konsumit. Uhum. Në praktikisht në Shqipëri u dëmtua shumë, në me thënë të varfit ujë, u rritë me gati 6% sot, by 20% e popullësisht shqiptare jeto me në pak se sa 5.5 dolar në di. Në me thënë ne u këthy e në këtë aspekt me të pak 12 vjetë mbrapa. Në me thënë bëm regres në këtë aspekt. sepse Sepse nuk patëm support. Ga në tjetër, Shqipria do këtë në me thënë konsiderot si vëndi me rënjën më të madhe ekonomike për gjatë pandemisë, është përsëri një treguës që ti nuk bëre ajë sa pretendoj të bëj. Macedonia nuk e ka sektor prioritar, prioritar turizmin, por me gjitha të Macedonia në paketët që në paketën e parë fiskale pati ndihma, do me thënë pati support përsa i përket edhe, të, edhe turizmit. Nuk përflasë, nuk me thëmë për, për malin e zi që e konsideroj prioritet, sepse i tilë ishte, nuk me thëmë që le të themi fokus i komplet paketës ishte të sektori turizmin. Dërsa neve, harruam që këtë turizmi a e 15-20% të GDP-së në mënyrë direkte dhe indirekte duke marë, nuk me thëmë të gjitha ato aktivitetet komplementare që kishte. Qëfar dham për të, po thuaj sa s'njënkja. Uh, Këta të ishim sot, për qëfar dhës flistim sot, nëse në fakt të masa do të ishin dërmarë, duke pasur për asysh që ne tash më ishim një ekonomie brisht, pra bëjmë një sikur në këto momente. Në ishim një ekonomie brisht, përveç gjithë problemeve, letemi të mbarë të ura vit pas viti, e dëmtuar dhe nga pasuja e të tërmetit të të 26 nëntorit të, të 2019 dhe e kështu më radhë. Nëse, kjo ndim do të kishtë ardhur, në shfar raport e shdo të ishim sot, përse përket letemi rënjës ekonomika për borgjit publik, sa do mund të kishim frenuar në? Shiko, në perudën e në perudën e marsit, eksponenti qeverisë nuk do një pranon një asë që do kishtë e recension ekonomikë. Në perudën në fundin e marsit, me të në ministri asaj kohë e fliste që ne nuk duham të, të shkatrojmë finansat publike, me të nuk duham të mendojmë sot që të, të shkatrojmë finansat publike me qëllim e rritje në borgjit publik. Sot Shqipria në rezulton që është vëndi me rritjen më të madhe të borgjit publik në përqindje me GDP-në për gjatë pandemiso. Me të në sot, në borgjën publik, e ka, në me thëmë, po kapin vlerat e 80%, pa marato në mënyrë indirekte. Në shpranuar në